Lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar nuk është vetëm një çështje e drejtësisë, por është edhe një betejë për sigurinë, për stabilitetin, por edhe për të ardhmen tonë. Dhe besoj që ne që jemi këtu, pajtohemi që korrupsioni dëmton themelet e shtetit, pengon zhvillimin ekonomik dhe minon besimin e qytetarëve në institucionet publike. Ndërsa krimi organizuar e përdor korrupsionin si një mekanizëm për të depërtuar në ekonomi, për të pastruar parat e fituara nga veprimtaritë e paligjshme dhe për të forcuar rrjetet kriminale që nuk njohin kufi shtetëror. Prandaj qeveria e Republikës së Kosovës ka ndërmarrë hapa të guximshëm për të luftuar këto fenomene, duke e bërë drejtësinë një prioritet të padiskutueshëm. Në vitin 2024 kemi realizuar një numër rekord të ekstradimeve të individëve të përfshirë në krim të organizuar dhe krime të rënda financiare. Nga Kosova janë ekstraduar 32 të dyshuar në vendet partnere, ndërsa 45 të tjerë janë sjellë për të përballur me drejtësinë në Republikën e Kosovës. Mes tyre ka pasur individ që drejtonin rrjete kriminale të trafikut të drogës dhe grupe të përfshira në aktivitete të rënda kriminale. Në këtë drejtim, Kosova ka bashkëpunuar ngushtë edhe me partnerët ndërkombëtar për të shkatruar rrjetet kriminale transnacionale. Në dhjetor 2024, në koordinim me Eurojustin dhe autoritetet shqiptare, është zbuluar një rrjet i madh i trafikimit të armëve, po ashtu operacione të përbashkëta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Gjermaninë, kanë goditur veprimtari kriminale përfshirë një mashtrim masiv financiar. Këto veprime tregojnë qartë se Kosova nuk është streh për krimin, por një vend që po e lufton atë me vendosmëri. Sfidë mbetet mosantarësimi ynë në organizata siç janë Interpoli dhe po ashtu Këshilli i Evropës, që ka kufizon kapacitetet tona për ndjekjen dhe arrestimin ndërkombëtar të kriminalëve, por pavarësisht këtyre pengesave, Kosova ka ndërtuar ura bashkëpunimi me Europolin, me Eurojustin dhe Ministritë e Drejtësisë të shumë vende të tjera. Madje edhe me ato vende të cilat ende nuk e ka njohur Republikën e Kosovës, natyrisht që nuk është fjala këtu për Serbinë, sepse siç e dini, Serbia është bërë streh për kriminalët, qoftë ata të luftës që kanë kryer pra krime lufte në Kosovë, qoftë ata që kryen krime në kohë të paqes. Por kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë edhe me shtetet tjera të cilat nuk e kanë njohur Republikën e Kosovës. Kjo tregon qartë se lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar është mbi çdo interes politik. Pastrimi i parave është një tjetër sfidë e madhe që lidhet ngushtë me korrupsionin. Për këtë arsye kemi forcuar mekanizmat e hetimit financiar, duke ndjekur burimet e paligjshme të pasurisë dhe duke sekuestruar asetet kriminale. Reforma në drejtësi nuk është thjesht një slogan, ajo është duke prodhuar rezultate konkrete, po ashtu ne jemi në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese për ligjin për byron për konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme dhe besoj që të gjithë mund të pajtoheni, po ashtu që është një ligj jashtëzakonisht i rëndësishëm që e ndjek pasurinë e paligjshme apo të pajustifikueshme të zyrtarëve në Republikën e Kosovës dhe ju tregon të gjithë të tjerëve, por po ashtu edhe atyre që nuk mund të pasurohen nga politika apo nga pushteti. Prandaj presim me padurim që gjykata kushtetuese sa më parë ta nxjerrë gjykimin për të njëjtin. Pra, në fund fare, qeveria e Republikës Kosovës mbetet e palëkundur në këtë rrugë, drejtësia dhe rendi ligjor do të mbizotrojnë mbi interesat kriminale dhe mbi korrupsionin. Kjo betejë nuk është vetëm e institucioneve, është te secili qytetar që dëshiron të jetojë në një vend të ndershëm, të sigurt dhe me mundësi të barabarta për gjithë. Natyrisht që kemi ende shumë punë për të bërë, qoftë ne si ekzekutiv, qoftë Kuvendi i Republikës së Kosovës, qoftë sistemi i drejtësisë, por duhet pajtohemi që duhet jemi bashkë për të luftuar këto dukuri të rënda kriminale. Faleminderit shumë. Çka të them për pastrimin e parave? Është një prej dukurive që do të na përcjell për çdo ditë më shumë. Një prej veprave penale që jo vetëm ne si institucione vendore, por edhe partnerët tonë ndërkombëtar janë shumë të interesuar për të bashkëpunuar dhe për të luftuar këtë fenomen që shumë e dëmton buxhetin e Kosovës, xhepin e çdo qytetari të Republikës Kosovës. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me institucionet financiare të Republikës Kosovës, me Bankën Qendrore,
dhe me institucione tjera të cilët me atë kënë gjithashtu që e përcjellim këtë fenomen ditë për ditë më shumë e më shumë. Një bashkëpunim shumë të mirë kemi edhe me Këshillin e Evropës dhe me partnerë tjerë ndërkombëtar. Ne kemi aprovuar dhe zbatojmë të gjitha standardet ndërkombëtare për luftimin e pastrimit të parave, duke përfshirë edhe parandalimin e kësaj dukurie. Jemi ndër vendet më të suksesshme në raportet e Këshillit të Evropës për parandalim dhe luftim të kësaj dukurie. Është e vërtetë që pastrimi i parave çdo ditë po sjell forma të reja të kryerjes së këtij krimi. Ne kemi identifikuar dhe po identifikojmë çdo ditë njerëz nga fusha të ndryshme, nga bizneset të ndryshme, nga ato legale dhe ilegale, që lakmojnë për të pastruar paratë për përfitimet e tyre të kundërligjshme. Dhe më vjen shumë mirë që Prokuria Speciale ka pasur prioritet për ndalimin dhe luftimin e kësaj dukurie, duke përfshirë tani me ligjin e ri për Prokurinë Speciale edhe prokuritë themelore që janë kompetente për këtë lloj të vepra penale kur është vlera deri në 500.000 euro. Ndërsa për vlerat më të mëdha i mbetet përsëri kompetenca kryesore e Prokurisë Speciale. Dhe dua të falenderoj shumë kryeprokurorin Jusufaj për angazhimin e tij që këtë çështje ta trajtoj me prioritet në krahasim me disa vepra tjera që janë po ashtu të rëndësishme për punën e Prokurisë Speciale. Ne do të vazhdojmë të bashkëpunojmë me juve që ju kemi të partner të vazhdueshëm për këtë, jo vetëm për këtë çështje, por edhe për çështje tjera, dhe duhet ju falenderoj shumë për ftesën që na keni bërë dhe të jemi pjesëmarrës edhe ne në çfarëdo formë, në çfarëdo mënyre për të parandaluar dhe luftuar këtë dukuri. Faleminderit shumë. Kur jemi ulë me ekspertët e ambasadës britanike me zhvillu idenë, qëllimi kryesor i krejt kësaj pune ka qenë ndryshimi i mentalitetit. Ndryshimi i mentalitetit ballkanik, i cili e sheh shpërlamin e parës si mundësi për me zhvillu vendin ton, ekonominë ton, arsimin ton, shëndetësinë ton dhe krejt jetën politike e publike të vendeve tona. Ajo që kemi diskutuar në fillim janë provat e cilat i kemi të grumbulluar tashmë prej këtyre ekipeve të rrjetit ballkanik në krejt rajon. Dëshmitë tona, dokumentimi jonë tregon që tolerimi i shpërlarjes të parave në krejt rajonin e Ballkanit në asnjë rast nuk është një histori e suksesit. Në asnjë rast nuk ka pru zhvillim, në asnjë rast nuk ka pru demokraci dhe në asnjë rast nuk ka pru zhvillim ekonomik. Thënë shkurt, shpërlarja e parave na ka pru vetëm varfëri. Të dhënat nga agjencitë e sundimit të ligjit zbulojnë se pasuri me vlera miliardëshe të fituara nga krimi i organizuar vazhdojnë të jenë në duart e bandave kriminale që operojnë në Ballkanin perëndimor. Pas rënies së komunizmit, mbi 20 klane kriminale shfrytzuan boshllokun e krijuar për të ngritur perandoritë e tyre të bazuara në tregtinë e kokainës, kontrabandën e duhanit dhe trafikun e qenieve njerëzore. Rrjete të shtrira në disa kontinente, këto grupe kanë gjeneruar miliarda euro, të cilat janë futur në ekonominë e rajonit përmes skemave të sofistikuara të pastrimit të parave. Në një kohë të shkurtër, qytetet të tëra u ndërtuan pa një shpjegim të qartë për burimet e financimit, ndërsa ekonomia lokale u zhvillua kryesisht në sektorin e ndërtimit dhe shërbimeve,
fusha këto, ku është dokumentuar se pastrimi i parave është shumë i lehtë. Hetimet zyrtare konfirmojnë se këto grupe vazhdojnë të jenë aktive duke mbajtur nën presion vendet e origjines dhe duke siguruar hapësira të reja për të legalizuar fitimet e krimit të organizuar. Në mbarë zonën, konstatohet disbalans në mes investimeve dhe të hyrave legale që janë realizuar brenda këtyre viteve në ekonominë e Ballkanit. Prova tregojnë që grupet e përfshira në krimin organizuar ndërtuan perandoritë e tyre ekonomike dhe ato të shpërlarjes së parave në zonën e Ballkanit. Grupet shqiptare kriminale i gjenë sot në Amerikën Latine, i gjenë sot të shpërndara në vendet ndryshme të Bashkimit Evropian në trafikun e drogës, veçanërisht kokainës, në vende si Anglia, Belgjika, Hollanda, Gjermania,